disa të rinj aktivist nga Miloti të mbështetur nga Lëviz Albania, kanë ndërmarrë nismën për të mbjellë pemë në tregun e Milotit, i cili prej shumë vitesh është lënë në harres, në kushte as pak normale, ku çdo të diel në këtë treg, mblidhen tregtarë dhe blerës nga gjithë zona e veriut dhe kushtet në të cilat qëndrojnë ato nuk janë as pak të përshtatshme për të tregtuar produktet e tyre. Aktivistja Aida Ajazi tregon se ky projekt ka si qëllim që të gjithë bashk, aktivist, tregtarë e qytetarë të advokojnë pranë bashkisë Kurbim në mënyrë që këta të fundit të përmirësojnë kushtet e këtij tregu. Mbjellja këtyre pemëve vjen më së shumti si një formë ndërgjegjësimi për atë që pushteti vendor duhet të bëjë, duke dhënë një shembull të mirë për të treguar që ka nevojë për ndërhyrje, për rregullimin dhe rehabilitimin e tij me kushtet e duhura. Ne jemi një grup aktivistësh të rinj nga Miloti, të cilët mbështetemi nga Lëviz Albania. Ditën e sotme kemi dalë të gjithë në mënyrë vullnetare, edhe të rinj të tjerë na janë bashkuar, gjithashtu edhe qytetarë na janë bashkuar dhe po mbjellim disa pemë në pazarin e Milotit, duke qenë se është një problem i cili ka shumë kohë në këtë pazar dhe nuk ka pemë, nuk ka gjelbërim. Gjithashtu edhe për tregtarët bëhet akoma më mirë sepse në këtë mënyrë do kenë edhe ato hije natyrale në mënyrë që mos jenë gjatë gjithkohës në diell. Na bëhet shumë qefi që është pritur shumë mirë edhe na janë bashkuar edhe qytetar duke na ndihmuar. Aida tregon se qëllimi kryesor është krijimi kushteve për tregtarët dhe blerësit, ndërsa mbjedhja pemëve është pritur në mënyrën më të mirë nga të gjithë.